Mandatin e ri të tretin me radhë ka 24 muaj. Miroslav Lajçak po shfaqet i bindur se deri me 31 gusht 2024 do ta finalizoj me ujdi dialogun Kosovë-Serbi, për çka është i dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian. Por Bodo Weber nga Këshilli i Politikave të Demokratizimit me sedinë në Berlin e konsideron diplomatin slovak si shumë ambicioz. Nëse gjithë politika BE, SBA bie në nivelin e përfaqësuesve të posaçëm siç është Lajçak, kjo përfundimisht nuk do të jetë mjaftueshme për të qenë paralajmërim i bërë, po nga ana e tij të bëhet realitet. Për të ndryshuar situata rënsishte të shkoa drejt përfundimit të dialogut, analisti Gjerman po anë se duhet të përfshijen me ngulm dy lider botërorë. Kancelari Gjerman në vizitën e ti kove të fundit që kishte në Prishtinë e Beograd, ka treguar se do që të ketë rol me aktiv në proces. Kjo është shumë larë nga nisma e marjes e leadershipit. Kjo mund të jetë sukseshme vetëm nëse vijen nga kancelari Olaf Scholz dhe presidenti Joe Biden. Ndërko Kryeministri Kosovës Albin Kurti e presidenti Serbisë Aleksandar Vučić kanë shkëmbyer në distancë akuzat të forta. Kurti, që po qëndron në Washington, tha se është Vučić ai për shkak të cilit dështoi takimi planifikuar të mbahej me 19 korrik në Bruxelles. Sipas tij, lideri në Beograd është satelit i Rusisë se s'do i di me njohje. Por edhe Vučić ka akuza për të, duke ia kthyer se është Kurti ai që nuk do marr veshje. Kurti dhe Vučić për herë të fundit në formatin e Brukselit u takuan me 19 korrik 2021.